asaj sepse jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, jemi duke folur për këtë situatë fakt të krijuar tek zona e Astirit, por që me sa duket e ka zanafillën edhe tek ky mishmash i madh ligjor që dy forcat politike kanë ndërmarrë ndër vite për të ligjëruar atë që nuk ishte e mundur të ligjërojë. Ndërkohë sot jemi sot sërish në një situatë palishme dhe pjesë e dytë e misionit do të fokusohet tek pyetja a duhet sërish ligjëruar kjo pjesë e palishme e këtyre njerëzve që me sa duket fal ligjit të 2006-s që përmendi Zoti Vorpsi nuk e përfitojnë legalizimi në këtë zonë. Zoti Softa së pari. Në të vërtetë situata ka një ngërç. Dhe ngërçi fillon në aspektin ligjor, ëh, dua një në absolutisht në aspektin ligjor, sepse gjithçka në fund fare do zgjidhet me ligj. Pra pavarësisht çfarë bashkia i ofron këtyre njerëzve, gjithçka do zgjidhet me ligj. Problemi është që të dy palët kanë një moment shkëputje. Problemet ligjore, të cilat ne diskutojmë sonte këtu, kanë një vend ku zgjidhen. Zgjidhen gjykat. Pra në rast se shteti do t'i çojë këtyre njerëzve një dokument i cili i jep një vendim në dorë, pra do thotë do prishet, s'do prishet, atëherë ky njeri ka të drejtën ligjore të shkojë gjykatë. Pra, e ndoqa edhe tek zonja që foli përpara për më tha që erdhi dikush na tha nes do mblidhni rroba dhe unë blova rroba dhe ika. Unë këtë se kuptoj. Sepse kjo është nonsens. Erdhi dikush dhe erdhi, po çfarë me çfarë takoi ky njeri dhe me çfarë akti erdhi? Dhe ku e përteton kjo zonja që ka jetuar atje dhe ka ikur këtu? Dhe më ka ardhe njëri dhe më tha që nuk do shpia, mund t'i thotë okay. Nuk do rritë kjo shpi. Ne, unë doja ta bëjë sa më praktike bisedë. E pranojmë që 107 banorë familje nuk kanë të drejtë ligjit. Ata nuk janë bërë. Po flasi për këta që s'kanë, nuk përfitojnë nga ligji. Ç'të bëjmë me këta njerëz? Se edhe ata janë. Ato nuk janë në parametra të barabartë. Ato nuk kanë një gjyq publik të përbashkët. Ata kanë secili ka një gjyq të vetin. Basi ky akt shkon në dorën e atij, pra për vendimit për prishje, atëherë ky i drejtohet logjikisht gjykatës. Nuk i drejtohet as partisë, as qeverisë, as bashkisë. I drejtohet me dokumentet e vet gjykatës dhe fillon një betejë ligjore individuale për t'i dhënë një zgjidhje. Dhe sado që neve themi tani që është ky ligj këtu, është ky ligj këtu. Nëse shkojnë në gjykatë këto familje çfarë përfitojnë? Ato që parashikon ligji. Që në këtë rast ata do bëjnë një betejë ligjore, pra gjithë këto biseda që thuhen këtu nëpër ekranet televizive ku i thon të gjithë njerëzit duhet shkojnë drejt gjykatës. Ne do të mësojmë si në gjithë botën që një problem që kemi duhet ta zgjidhim gjykatë. Okej, mirë. Nuk zgjidh askund tjetër. Zoti Zeri, të këmbgul pak te kjo temë se ju jeni nga ata njohësit e lashtë tashmë që dy forcat e mëdha politike pavarësisht se bëjnë presion ndaj njëra tjetrës, pastaj ulen edhe shkelin ligjin duke miratuar një akt palishmërie. Në këtë rast mendonin që si do përfundoj ky konflikt? Si thot Rama që ata s'do përfitojnë asnjë lek apo në fund majoranca do të hiqet nga. Jo, se kam dëgjuar nga vendimarrja. Do të thotë që s'do përfitojnë asnjë. Po e kam dëgjuar unë në parlament. Ata që s'kan si nuk përfitojnë nga ligji, nuk do marrin asnjë qindar, ka thënë. Shiko, unë vazhdoj të thash edhe një tjetër. Ajo që më ka mbetur në mendje, nga ajo që kam lexuar dhe nga ajo që kam dëgjuar në këtë periudhë është kjo. Personat që nuk kanë, ja, sot unë po sqaroj edhe termat, sepse biseda me kolegët e nderuar më dha mundësi të kthjellojmë edhe unë për shumë gjëra që nuk i dija. Dhe ata që nuk kanë një titull pronësie, pra që nuk kanë një letër që të vërtetojë që janë pronar, siç e kam unë, siç e ke ti në shtëpi, kupton atë sipërfaqe të vogël që kemi, ata që nuk e kanë, do të trajtohen u tha aty, shteti merr përsipër t'u jap një bonus, apo jo për 3 vjet, për t'u paguar qira. Apo jo, apo zonë e aty e ligji parashikon që shteti do japi dëm do t'i dëm shpërblej. Po, shteti ato që kanë një titull pronësie, kurse ata që kanë një titull pronësie do të shpërblejnë 100%, kështu tha aty. Ose ata që përfitojnë nga një moment i trajtimit të ligjit, mund të marrin paratë mbas ligjit dhe marrin në gjykatë. Pra i drejtojnë një institucioni, nuk i drejtojnë një partije, nuk i drejtojnë një grupimi, nuk i drejtojnë as kujt tjetër. Tash këtu jemi problemi që ka dalë aktualisht që Befas pra u desh kjo çështje, u desh ky problem që të hapet pasaj një gjë më e madhe që ka ndodhur në Shqipëri me pronat, që po na çon edhe në arsye time ose po na çon të kujtojmë pasaj makabritetet që janë bërë në këtë vend. Është e drejta jonë që ti diskutojmë, po për momentin duhet që të fokusohemi këtu. Dhe këtu unë mendoj që shteti është përballë një situate të vështirë, sepse nuk është e lehtë, është edhe ata që shkojnë atje janë njerëz si ne, ata që do shkojnë prishin shtëpinë nesër, ajo shtëpi që është ndërtuar ka dhimbjen brenda, i ka dita brenda. Është një situatë as pak e mirë dhe nuk bën, si thua, nuk gëzon asnjë.
Por përballë këtyre situatave, kur ka një interes të tillë publik që ajo rrugë do të bëhet, ka filluar, dëgjoj, më fal nuk u fol fare, un kur kam kaluar andej nga Shkoza, kur kam parë ca vila të mrekullueshme të prishura, me thënë të drejtën ma ka bërë kështu në shpirt. Ata banor nuk u fol fare për ata banor aty. Jo, ka patur protesta, ka patur. U kalua. Kurse këtu shikoj që ka një nxitje, si të thuash, drejt për ta mediatizuar në ekstrem këtë situatë që është e rëndë për mendimin tim, mendoj edhe të nxitur nga politika, nga dyja krahat, sepse edhe qeveria e mori, si thuash, e bëri fakt të kryer dhe u sol me një arrogancë të themi të palejushme, sepse nuk u treguaj vëmendshëm në fillim që ta kishte biseduar me projektin, ta kishte marr shkallë, të kishte lënë ekspertët merreshin, dhe jo tribunat e parlamentit, po kishte lënë ekspertët që të ballafaqoheshin, kishte ngritur grupet e interesit të banorëve, të kishin ballafaquar, të kishin filluar diskutimin, të gjendeshin zgjidhjet për të kishte filluar një debat, si do thuash, diskret, pa u mediatizuar. Por e bëri në këtë formë, banorët reaguan sepse pan që ishte bënë ai kryqi siç tha zotëria, ishte bënë kryqi tek dera. Partia Demokratike që është mësuar tash që po mori vesh u mlodhën 3 vetë tek ura e mbrostarit, shkojnë edhe 10 deputetë atje që tërëzojnë qeverinë, edhe arritëm në këtë situatë. Ku të dyja palët, për mendimin tim, edhe këta gjynafqarët fatkeqët që protestojnë, edhe qeveria, për mendimin tim, duhet të gjenë mundësinë të ulin kokën, të bisedojnë dhe të gjenë zgjidhjen, sepse në fund fare ata që do ta psojnë, në fund fare, qoftë për mirë, qoftë për keq, janë këta banorë. Dhe këta banorë nuk e gjenë dot zgjidhjen duke protestuar në këtë formë. Zgjidhja në fund fare do të gjendet vetëm duke ulur, duke biseduar. Dhe policia shtetit. Edhe policia në të vërtetë ka tashmë viktima, siç kanë dhe banorët kanë viktimat e tyre. Dhe për plasa politike nuk do shkojnë liderët politik. Duhet të shkojnë plasën atje. Aty do shkojnë banorët, ata do viktimizohen. Policët, ata do viktimizohen. Pra, viktimat në fund fare janë ata njerëz që janë në rrugë. Për banorët. Zonja, pa fash. Duke dash të mbaj një ekuilibër, në fakt, unë s'kam qënë dakord që në fillim as me ato thirjet, jo shpelarët, jo shqupi, jo... Dhe të njëtë njëtë ash, njëta situatë edhe për opozitën, dhe opozita nuk ka pse ta marë për kredo politike rastin. Pra ndaj, por, këtu, që nuk po e cekim, do shta Denisi e orienton pak debatin, me qëfar shikoj unë, opozita po bën një luft paralele, po mbron një çështje shumë sociale siç janë ata banorë që do dalin rrugë të madhe, dhe njëkohësisht ka disa argumenta edhe për sa i përket hijeve që ka vetë projekti. Projekti 40 milion, po. E të gjithë bijem dakord që legalizimet në gjithë Shqipërinë, edhe në vende shumë të restriktit apo të penalizuara për të mos zonja Hajdarmadi, vetëm të sqaroj diçka. Edhe aty ku ka qenë park, edhe aty ku ka qenë një diçka historike apo janë lejuar. Ka ndodhur legalizime sepse dim që kanë qenë selektive, korruptive sipas preferencave politike. Ama në rastin konkret, nëse unë kam ndjek pak me aq sa kam mundur të kuptoj nga drejtoria ARSH-s që edhe ai del me shumë rezerva, deri tani nuk kemi një projekt të detajuar që ta shikojnë të gjithë specialistët, ta shikojnë inxhinierët, të japin një opinion. A është më shumë me kosto të t'i nxjerrësh këta banorë në rrugë të madhe, të shkaktosh gjithë të lloj traume, se sa të ndërtosh një korsi bicikletash me tre, kështu për bicikleta me tre korsi, apo të ndërtosh një trotuar 30 metra në atë zonë? Pra, kostot e ndërtimit, hijet e vlerave aq të larta, dhe pastaj ne të jemi të mbledhur këtu dhe të themi a ju takon të dalin të protestojnë, a të dalin rrugë të madhe, se këta na kanë bërë një të keqje të madhe që na e kanë zënë atë top tok, apo kush ishte ai që i la të ndërtojnë? Kanë ndërtuar, kanë ndërtuar me djersën e tyre dhe nuk janë dakord të dalin ashtu. Vetëm të sqaroj diçka. Unë sepse më ngritet diçka, besoj ka vend për sqarim. Për çështjen e aferës 40 milionë, unë e kam bërë një emision të premtem ku kam dhënë edhe atë që ju e quajtë projektin e ARSH-s, dhe prandaj unë sot e kisha fokusuar tek plaga sociale e këtyre njerëzve. Dhe kthehemi tek ajo që shoqërohen. Themi tek ajo që mund të jetë nesër një bulevard, një trotuar 30 metra. Për çfarë duhet një trotuar? Kjo është politike. Kjo është politike. A na duhet një të lëvizin treshe korsitë e bicikletave? Të paktën po ta shohim në aq sa duket në atë hartën që ata paraqesin, duket sikur është në një krye qytet, jo në një zonë të tillë,
unaze madhe dhe ti prekësh këta banorë të mos dënjosh të ndryshosh asnjë gjë nga projekti dhe ndryshimi pra i projektit në favor të me minus në ato 40 milionë euroshin. Që ta kuptoj qartë zonja Hajdarmadi, ju do ishin në favor të le të themi rishikimit të projektit në funksion të banorëve. Rishikimi i projektit okay. Bën që të ngushtohet numri i të prekurve, bën që ti në arkën e shtetit lësh disa lek dhe me ato lek ti mund kompensosh shumë mirë në vlerën e tyre reale që këta banorë kanë ndërtuar dhe pasaj dal bashkohem me zotrin, ku është baza ligjore? Me çfarë të drejtë një kryetar bashkie, ai është i pari i bashkisë Tiranës, por ku, me çfarë baze ligjore ai thot mora një familje e çova dhe banesën, një herë thot do t'ju do ta keni për 3 vjet, do ta keni me kosto kaq, pastaj thot ju japim dhe kredi, pastaj thot un kësaj familje ja dhurova, ja fala. Kjo, prandaj un ndesha të ngula. Që kjo është një zgjidhje ekstra ligjore që do marrë formë në ligjore në Këshillin Bashkiak. Paktën bashkia më ka informuar. Pra, kemi të bëjmë një zgjidhje më parë ekstra ligjore që më pas kthehet në ligj. Prandaj do pyeta, çfarë do bëhet me këta 107 të tjerë që mbetën? Kanë protestuar njerëzit për çmimin e ujit dhe vendimi është marrë aty dhe çmimin e ujit e kesat zoti Vorsi të katërfishuar. Ju jeni për këtë? Un po i kthejmë edhe një herë. Jo, të bëj pyetje, jeni për këtë për një marrëveshje 3 PSPD për këta njerëz apo jo? Se nesër mund të bëjmë prapë këta marrëveshje për këta 107 familje. Kjo problem do të thonë, besoj se nuk po? Nuk mendoj do të thonë që mund zgjidhet me një marrëveshje do të thonë PSPD. Gentlemen, është hajde. Po si çka kuptimi ka një marrëveshje PSPD? Problemi çka kuptimi ka aty projekti i Zotit, unë nuk po flas nga hiçi, po flas nga çfarë kanë parë këto vite. Në rast se shohim të pamë, edhe zoti Vorsi shqetësohet, thotë janë më mira banesa që janë legalizuar në kuris të pronarëve. Nga kjo marrëveshje nuk e zgjidh dot këtë, se ky është proces. Nuk po flas nga hiçi, po flas nga përvoja. Jemi akoma në periudhën e festës. Që do thotë që procesi i legalizimit do vazhdojë. Do shtrihet deri në fund. Kjo është një incident që ka ndodhur gjatë rrugës, por do më thonë besoj se do të atë e kaloi majoranca këtë incident. Si do të atë e kaloi? Besoj. Nëse mund njëmë një opinion të uaj? Një ndryshim në ligja i nuk do të bëj. Po do të gjej zgjidhje ekstra si që është rasti i futjes në loj të forcave anësore si që mund tjetë bashkia Tiranës në rastin konkret. Sepse ligji, strikt në frymën e vetë, nuk parashikon që ato që nuk kanë një titull pronësie, të legalizohen në atë proces aty. Po. Tani dhe si të tillë, tani të bëj një pyetje, se ligji parashikon thjesht që ato prishen, po. Dhe nuk parashikon gjë tjetër. Tani zonja Hajdarmadi preku një ka, unë kam dëgjuar që kishte qenë 2006-ën. Jo, preku një gjë interesante, mjafton të bësh një gjurmë rruge dhe prishësh. Pra si funksionon? Jemi një raport interesi i dashur. Po. Dhe interesi është thjesht fare. Kur thash në fillim fare që ai person që është atje për proces legalizimi, që ka një tokë pushtuar, kërkon të legalizohet pikërisht për këtë arsye. Sepse në qovë se do ka paguar 6 milion lek për 300 metra katëror, ai nuk është dakord që këtë 6 milion lek, dhe më thonë, ta fusin në një proces shfrënësimit ashti. Sepse këtë proces shfrënësimit, në qovë se do më japësh kohë, do ta shpjegoj, domethënë, po nuk është se merren paratë. Gjithë domethënë nuk merren paratë. Ta shpjegoj më vonë. Këtë. Thjesht fare, megjithëse deri një vendim i Këshillit të Ministrave. Po. Që përcakton vlerën që do marrë dikush, që ka një titull pronësie. Po. Ka një titull pronësie. Ta zëm 40 milion lekë vjetra. Dhe është parashikuar një vlerë me vendim Këshillit të Ministrave, herë 300 mijë lekë për metër katror etj. Ligji nuk parashikon se kur do t'i marrin paratë ato zotëri. Çto më thon ata? Kjo është thjesht fare. Ata nuk i marrin. Qofse ligji. Unë e di që nuk i lën banesat pa marr lekët. Atëherë do më dëgjosh pa të ta kuptosh se ndoshta. Është dëgjuar edhe një herë. E mendoj që kemi nevojë gjithë të bulevardin e madh. Të informohen, po kemi nevojë për se janë çështje teknike. Të informohen në këtë pjesë. Ligji i parë 2006-s parashikonte që brenda 60 ditëve nga dalja e vendimit të Këshillit të Ministrave, personat merrnin paratë. Pra, doli një vendim i Këshillit të Ministrave që thotë zoti Zeir për shembull do shfrytëzohet për 300 metra tokë me 100 milion lekë. Tokë ska 100 milion lekë. Po.
Ato 100 milion lek, ligji 2006-s, po. Parashikonte që ti merrshe për 60 ditë. Po. Për 3 muaj, më fal. 90 ditë. Tash ti ligji ka psuar ndryshime. Ndryshimet i ka psuar që në 2010-ën. Po. Sepse që thot, u shfuqizua ajo dhe tash ti parimi është i thjesht fare. Qeveria nga ta ardhurat e legalizimit do të shpërndaj kur t'i ketë, sa të ketë. Në këset barabata. Kjo, pra, që në 2010 e kjo ligjë, dhe nuk ka ndryshuar. Ishte me ligjin për krimin e fondit special, ledzoje, që të ashtu 10.900 sa, dhe më thonë, i dekretuar nga Zoti Topi, dhe që është fuqizuar me hyre në fuqit ligjit 133. Por që fryma e ti, këtë ligjit 133 për përfundimin e procesit të kombësimit pronave është po prapa ty. Dhe ligji parashikon që shteti shqiptar, familjet që janë aty, për shumat që janë publikuar, që do publikohen me vendim të këshillit ministrave, parat kanë për t'i marrë kur të ketë pare qeveria dhe sa pare të ketë qeveria në kështët barabartë. Ok, falenderoj. Falenderoj. Unë kam një bazë ligjore këtu sa për të rrjeshtuar. Sa për të... Jo, ok, që farë është të zëja e tërmataj? Ras pas rrasi... Fakti jemi sot, me falë që po këndorpres. Fakti jemi sot, që nga 2013-a, që ka dalë VKM-ja për shpronësimet këtë treni, për zgjatimin e bulevardit, pronarët atyre akoma nuk i kanë marrë parat e tokës. Ok, tjetër problem. Nuk kanë kënuar shpërndarja kësteve. Problemi është që ku shef të pamjet këtu, që janë të pamjet edhe kur i shikon disa herë dhe ku kje i fokusuar që ke mund si t'i shofësh, janë pamjet të të mërshme. Janë njerës të cilët protestojnë nga 5 deri në 60 vjeç. Dhe kjo situatë do agravohet ditë për ditë më tepër. Në qofë se kjo nuk do t'hy prap i rria së njëtet fjallë, që nuk do t'hy nuk të në rrungë në ligjit, kjo situatë do agravohet. Këta njerës do shtohen dhe do të kryoj një situatë të të mërshme. Po si edhe njerës, do të pa i samë të thjesht publiku, si do ju në fu... Këta njerës me liqë nuk e meritojnë, se s'ka në atë që thotë zotë i vorë, këta njerës, si do kompensojë këta, kur se meritojnë. Këtë njerës duhet të hy procesi prap, e kam përsëritur disa herë, dhe jo pa qëllim, që do të hy në qështje ligjore. Zotë i sotë, këta protestoj se e din që me liqë nuk përfitojnë. Ata nuk e din fare, që din ata? Si se din ata, më s'kan ata, s'kan as dokument. Por është ta ledzoj ligjin hapur, 2006, që thotë, qofë se aty kalon projektit, ti përfitoj legalizim. Është procedur e cila siel si pasoj një reagim ligjore. Pra do të thotë, këta duhet kemë në dorë një vendim për prishje, i cili ta marrin në dorë dhe të shikojnë se cila është baza ligjore. Të marrin avokatin të drejtojnë, kalamaj nga 8 vjeç, janë tani duke shtyrë, duke mësuar, duke kundështuar shtetin, duke kundështuar ligjin. Marrin për para policë, policët i marrin për para në kushtet dhe mbrojtje se nuk kanë shku. Ata, konflikti do vazhdoj dhe do agravoj për ditë më tepër. Ata për ditë më tepër ndijen zotër të rrugës, ata duhet jenë zotër, duhet besojnë tek ligji, duhet jenë zotër të marrin avokatin, të shkojnë tek ligji dhe të drejtojnë ligjit. Nuk mund të vazhdoj kështu. Këta do të përhapin fjallën si që po e përhapin për të mbledhë një grupim tjetër i cili ndoshta mund të ketë të njëti problem dhe do këthejnë një problem në ngërsh të madhë ligjorë. Ndërko, të flasin dhe diçka tjetër që rruga është të ndëruar, pra taksapagus shqiptar për ditë paguajnë për... Pse, kompania merë legët, da? Pa tjetër, pa tjetër, ti vonon, kompania është biznes, nuk është pavarësisht dhe në këto ditë kemi dëgjuar shpesh herë. Masa që flitet për 1 cm rrugë, 1 km rrugë, 2 km rrugë. Ndërko, në qofë se nuk flasim, kemi një projekt, unë të përgjënëra se të dojë t'i bëja një oponens rrugës, do kërkoja në arëshë një projekt, do t'a meja projektin, do t'a zbërtheja, partit politike sa mbajnë 700 ekspert të fushave të ndryshme, të mbajnë 5 inxinjerë për të bërë një logaritje inxinjerike të problemit dhe për të thënë, i vetëm problem që zonë e ngritje është në rrasë se ky projekt nuk duhet bërë kështu, por duhet bërë një form tjetër. Atëherë hajde të mendojmë nëse mund të ndryshojmë. Ju e thatë, është të ndërruaj të, këthejet më aji, apo se u të ndërruaj i projekt? Këthejet dhe me kosto, me dëmë. Me kosto, pa tjetër me dëmë. Rritë e kosto të ziri. Për të mbyllur, zoja Hajdar Mataj? Atëherë, unë thash në vazhdim të raportimeve të Aloizit, për te miratimit akteve të ligjit dhe ndryshime që pësoja i ka një rjesht pa fund aktesh në ligjore. Ndërto mua më përqen të acitoj pakton pjesën e VKM-s 954 që thot për përcaktimin e kritereve, procedurave dhe formularit të legalizimeve.
Mbas këti ka arë një VKM 10-95 që thot për përcaktimin e regullave dhe të pashkrendimit punës ndërmjet aluizmit dhe ZQRPP-ve për se si do registroheshin këto. Kemi një VKM për përcaktimin e procedurave dhe regullave për kalimin e së drejtës së pronësis mbi parcelën ndërtimore të objekteve informale. To. Pra, është një VKM e tillë, presupozohet që po fillon procesi legalizimi të disa ndërtesave informale dhe këto quhen ndërtesa informale mbi tokë, ata pretendojnë të blerë dhe menjëherë duhet me dokumenta që ata do paraqesin sipas saj VKM aty kalohet drejta e pronësisë, ta marrin të drejtën e pronësisë të truallit, sepse gjithmonë presupozohet që ndërtesa informale është ndërtuar dhe shteti duhet marri masa. Okay, jo, zonja, tani në vazhdim e kësaj, unë jam i kësaj i këtij mendimi. Ligji 2006-s ju e njihni shumë mirë. Tani me këtë ligj ata penalizohen. Jeni për rishikimin e ligjit apo jo? Se vetëm me rishikim ligji mund të përfitojnë ata njerëz. Që ata banor nuk kanë asnjë arsye ta lëshojnë atë shesh pa ju dalë VKM-ja e pronësimeve. Po VKM-ja s'mund të dalin mbi ligjin, se ligji nuk të lejon. VKM-ja janë në mbatim të ligjit. Të gjitha këto VKM që un po cicoj, edhe kur ka pasur raste të kalimit pronësisë tek disa objekte ndërtimore. Mendoni që me një VKM zgjidhet. VKM-ja e pronësimeve deri atëherë ai truall nuk duhet dorëzohet. Zoti Vorpsi, se jemi drejt fundit dhe më pas ta mbyllim. Nuk e di, domethënë, po duhet të jemi realist. Atje do jemi në një proces të tillë në DNA-n time, ha? Po. Në rastin e tokave të marrë me 7501. Kur po se pronarët atyre tokave të marrë me 7501 nuk e kanë qitur. Nuk e kanë qitur tokën. Po ja kanë zënë, domethënë, dhe janë përballë faktit që kanë një certifikat për sipërfaqen e asaj toke, po nuk janë qitur. Do këto pronar të 7501-shit, të cilët nuk kanë paguar qoftë edhe një gjysmë leku për tokën e marrë, do të marrin plot këtë shifër që ju thash unë, 300 mijë lekë për metër katror. Por do të futen valle, do të futen valle edhe pronarët e vjetër. Automatikisht. Të cilëve Komisioni i Kthimit të Pronave atëherë nuk ja ktheu pronën. Po i thatë do të kompensohet, sepse toka jote po është ndarë me ligjin 7501. Edhe ai ka një faturë kompensimi, për cilën dhe më thënë është bërë një vlerësim. Po. Ta shti pretendohet, me plot të drejt, që edhe ato persone që e kanë pushtuar tokën, që nuk e kanë blerë, ose nuk e kanë me dokumentat të regullta, do më shpërblehen me vlerë plot. Tre palë dhe tani. Pra, po ne taksa pagusit, pra janë 4 palë. Një tre nga 300.000 bëjnë 900.000 lekë për metër katror. Jo, po ne taksa pagusit, ku na fusin? Se është, jemi edhe ne, pala e 4, që kërkojmë llogari. Ti do të ndërtosh rrugën me 20 milionë euro. Ti pjesa, ti pjesa zhvillimore. Që do të paguajnë për këto tre palë. Në rastin më të pastër, për të tre palët, domethënë, dhe në qoftë se do ket një zgjidhje, ti do të shëtisësh në një korsi me cila do ishte zgjidhja? Që është ai person që është përftuesi i asaj parcele ndërtimore, duhet ta paguaj me vlerën e plot që ka çmimet dhe jo të paguaj me çmime preferenciale siç ka qenë ligji deri në tregut. Duhet marrë fund kjo histori. Për ta mbyllur, sepse nuk kemi shkuar akoma as në 30% të procesit të legalizimit. Zodi, dhe fatura që do të krijohet, të cilën fatmirësisht kjo qeveri nuk e ndjen për hir të ligjit, se unë ja thash, ju a thash se si do bëhet shpërndarja. Ligji që ka bërë PD, ja? Si pas parimit, 2010. Që jo, bëjë festën, po shpenzimet e festën do të paguaj pasardhësi im, se këshu kam vepruar gjitha qeverit, unë e kuptoj që kjo faturë do të mbartet, do të kaloj nga qeveria në qeveri, deri sa të vi një moment që shteti shqiptar do thotë, na morën frymën pronar. Okej, okay, mirë, dakor. Po pronar nuk më përmor gjë. Zoti Yzeri, për një rezime. Tre palë pra, ata pronarët e vjetër. Prej këtyre abuzimeve ata që përfiton me 7501 shqiptarëve që kanë këta që argument për argumentin që po ndodh, për që po diskutojmë. Duhet të kuptojmë gjithë qeveria në radhë parë, që është një proces në fund fundit, për te i social, është një proces ekonomik. Ekonomik, ja këtu. Ka një kosto ekonomik, me këtë të dambyllë. Me këtë të dambyllë, lutem. Nuk ka mësuar, disa standarde. Atëherë, ka filluar dhe duhet përfundon. Ne jemi mësuar me ato standarde e nderuar zonjë, edhe po të kthejmë edhe njërë më falë, se keni qenë dhe ligjë vëndësë, në zgabohem. Po, deputete... Me ligjin 133,
Në ligjin 183 ka përfunduar vlerësimi i 24.000 vendimeve të komisionit kthimit pronave që ishin për komisionin e pronave. Kush ishte mekanizmi i ligjit? Shumë shkurt zoti Gorpsi, se s'kemi kohë. Si do të zbresin detyrimin që shteti shqiptar ka kundrejt pronarëve shqiptar? Dhe nëse detyrimi me ligjin 9235 të kohës state, më fal për shprehjen. Kohës Partisë Demokratike, okay. Kohë ose kohë e gjithëve. Parashikonte me ato kriteret që kishte ligji, që pronarët për këto 24.000 vendime të merrnin plot 5 miliardë euro, kaq ishte fatura. Me ligjin e ri, këto e zbritën detyrimin e 600 milionë euro që nuk është një shifër përfundimtare. Po çfarë ndodhi? Mbas 30 vjetësh nga 93-shit që ka dalë ligji i parë i pronave, çfarë ka bërë ligji vendosë shqiptar? Herë për herë ka bërë një ligj të ri dhe ka shtyr periudhën e dëm shpërblimit për 10 vjet. E kishte 10 vjet ligji 92-3. Okej, shumë vetëm një replikë. Një replikë doja e armata dhe do ta mbyll. Të njëjtin. Lutem zoti Vorpsi se. Të njëjtin fakt. U falenderoj që shqiptar na ke nxjerr problematikat e 27 viteve, po skemi shumë kohë. Dhe besoj shumë si unë, ju mirë kuptojmë plotësisht. Unë e mirë kuptoj shumë shqetësimin e pronarëve. Po ju keni apo shkatuar skenën çamë ju bë, eh? Jo. Por unë prisja që ju si pjesë e një grupi shumë të madh ti mirë kuptonit këta që në të drejtën e tyre dhe ata janë pronarë të shtëpisë së tyre, të çatisë së tyre. Unë si njeri e pranoj. Do të thonë dëmshuria e pronës duhet të ishte e përbashkët si juaja që e keni humbur dhe s'po egzoni në forma tuaja, si ata që kanë ndërtuar me djersh. E me gjatë dhe po ju shëmbesh çatia. Po të kthej edhe një herë, të thash edhe një herë, ktheu në vitet 95 në emërtimin Tokë Xhanën. Po. Dhe sot ato, falë ti ligjit, legalizimit janë qytetarë, si gjithë tjerët. Që do të... Ti thua pronarëve shqiptarë, ne dimë po, që s'kemi për t'jo dojnë. Po jo në mjërë selektive, ca janë ka fjanë. Atëherë, një shqiptarë, për t'jo trashë pronarëve shqiptarë. Që ne nuk kemi për t'jo dojnë një gjysmë leku, jo, të gjithë që kanë bërë legalizimet kanë paguar një faturë dhe presupozoj që ajo faturë duhet vinte te ju. Ka paguar ajo faturë. Nga 5 miliardë euro në 5 miliardë lekë. Një metër katror tokë, ndërkohë që ajo sot e shet 3% të vlerës reale të tokës. Kjo është fatura. Kjo është katrahura e madhe që është gatuar. Zoti Zeiri, edhe pastaj bësh do ta jap fjalën për një koment shkurtër. Shumë dimi për këtë qytetarët, unë kam halin e tyre tani, që duhet bajnë pibara, tre palë, pronar, ju në të drejtën tuaj keni fituar gjyqjen dhe në mintim edhe në Strasburg. Po kjo nuk e ka penguar shtetin shqiptar që të bëjë atë ligj që bërë, okej, zoti Zeri shumë gjerë. Ne sot jemi për diskutuar fatin atyre banorve që po ju shëmbet qatia po dalin rrugë. Atëherë ke kalove në heshtje faktin që unë thash minimalisht Kosto, që do të paguaj shteti në kuadrin e shpronësimeve të pronarëve që kanë një titull pronësie nga ligji i legalizimeve është jo më pak se 5 miliardë euro. Ty nga një vesh të hyn në veshin tjetër. Unë vetëm pyeta, a je dakord që t'ju shembet shtëpia atyre njerëzve? A jeni dakord atëherë shoqëria shqiptare apel që të paguaj 5 miliardë euro? Jo, s'besoj se unë e ban njëri përsi për këtë barë. Po të bëhet me 40 milion euro, rrugë po të bëhet me 20 milion euro dhe 20 të tjere t'ja u shpërndaj ju dhe atyre. Vere pjesën e rrugës se nuk e zgjidh problemi. Po prej rrugës po shpërndajon në kohë. Pjesa e rrugës nuk e zgjidh problemi, ta them sinqerisht. Oke, faleminderit, Ilir, përmbyllë se i kemi kaluar. Për ta përmbyllur, një shprehje thotë kështu, kur një gjë një skeq, për fat keq, mbaron keq. Mbaron keq. Ka nisur keq. Shprehje gjermane thotë kur një gjë mbyllet mirë, gjithçka ka shkuar mirë. Për fat keq ne kemi nisur keq dhe nuk dihet se kur do ta vi koha që ta mbyllim mirë. Falenderoj pavarësisht se është shumë pesimiste, po realiteti ky është. Për ta mbyllur zoti do doja që palët të ftohen edhe të filloj të hynë një proces tjetër dhe këta njerë, në fund fare, përfundimi kësa historie, këshu si po merë për dite më tepër, për masa më të mëdha, do të shkojnë në dëme që do kënë këta njerës dhe policia shtetit. Edhe në këtë moment, si një nga njerësit që jam djerë shumë shpesh në situatat të tila, nuk do të avrojë kur një gjë të tilë, sepse kjo një situatet cila gjdo ditë më tepër
merr më tepër vëmendje, ata marrin më tepër se për detyrat bëhet më vështirë, edhe do ketë goxha probleme dhe uroj të mbyllet sa më shpejt. Faleminderit zonja Hajdramadit, falenderoj dhe besoj mund ta bëj një debat me zotin Vrapsin për këtë katrahur të pronave në jo, on, në Parin. Në Parin sepse është një katrahur në pronarëve. Është katrahur fakt që nuk mbaj përgjegjësi për të dyja partive kryesore dhe për këtë mbaj përgjegjësi të dyja partive kryesore për këtë çfarë kanë gatuar. Sinqerisht duke çuar faturën për taksa paguesit në 5 miliard siç thot zoti Vrapsi. Ne kemi ardhur në fund të emisionit për ta mbyllur siç e thash ka marrë dhe intervistën me një tjetër familje, është familja Demir Isufet, edhe kjo e strehuar në këto banesa, si dhe është drejtore e përgjithshme e shërbimit social në bashkinë e Tiranës, zonja Anisa Ruseti, e cila ka shpjeguar në fakt se si do të veprojë me këto familje që këta njerëz ta përfitojnë shtëpinë atë shqetësim që pati zonja Hadarmata, jo me një fjalë gojë të kryetarit bashkisë, po me një akt ligjor. Ndiqini këto dy intervista nga unë natën e mirë dhe miropafshim. Të ndëruar dhe leshkuës të Repolitikës, jemi në një tjetër banes, në banesën e Demir Isufajt, së bashku me zonjën e ti, për të folur për këtë eksperiencë të këti qiftit moshuarish, që dje ndodheshin në një banes të Unazere, sot kanë një banes të re të ofruar nga bashkia e Tiranës. Zonja Violeta Mimbrëma, mirë se u gjeta, dhe do doja të nisim me për shtypjet e para, si ju duket shtëpia? Shtëpia duket shumë e mirë, në krahasim me atë, sepse ajo ishte shtëpi e vjetër, e ndërtuar me mjete kështu të vogla, si them, kjo është shumë e mirë, se sa ajo. Jemi të kënaqur, i faleminderit shumë, dhe më thënë, shtetit. Do t'ju pyes pak, për historikun tuaj, historikun e familjes, kur keni ardhur në Tiranë dhe kur jeni vendosur tek zona e Nazës Re? Në 91-shin, jemi vendosur aty ku jemi. Nga Skrapari. Nga Skrapari. Kur vendosit aty, qëfar ishte aty? Ishte tok publike, tok shtetërore, apo tok e prokat? Shtetërore. Shtetërore. Ishte një varkë dhomash të vogla kshu. Pasaj, erdhën duke unë ngushtuar, shtuam dhe një tjetër të vogël fare. Edhe ngellëm po me ato. Ju kur erdhët në Tiranë në të njëshin, e ndërtuat vetë shtëpin? E gjerëm një dhomë, e gjerëm. Ishë shumë atje, vinë në formë dheja atje, kështë shumë. Jo, atje ku sot, dhe borduar që sot dhe jeti, kanë një familjar atje, komplet. Ati erdha dhe unë, shali u tha, shkoni ku doni, meni si doni, edhe e gjitha unë i Kosovë, edhe u futa dhe unë me gjitha ta. Ati u futa dhe. Po, dy veta keni qena, po kishit? Jo, unë me këte. Po? Me këte. Po? Ishe djali ishe në polici, iku në Italia, në këte punë dhe veta. Gjelim në aty. Ta shi u prishën të gjitha ta, jam prishur tre herë, kjo është e katë, kjo është e fundit. Tre herë jam prishurën. Njëherë, dyherë, treherë, unë ndërthovë atë aprishë, prishë atë aprishë, unë ndërgjë atë aprishë, kështë këtë izojemi. Pasë, njëherë aqë unë pasë. E ke shkelu ligjën disa herë, Gjushin? Jo, ligjën, jo. Po gjersa ke ndërtuar në zonë, i kishe dokumenta për shtëpina, po jo? Jo. Nuk kishe? Më thanë, bëjsh si dushë, bëjsh si dushë, bëjsh shpinë. Sa herë që ndërtoje, nuk të thoshtë asë kush pëse po ndërtojnë? Po që ndërtojnë, që ndërtojnë. Kishë një kasodhe? Një kasodhe, me të të tjeku dhe kështu, i vura vetë, aso sa ishë në zemë, e shka me ju. Edhe, aty në kjela, vinë në e këtë, dhe që gjysha në këtë, ujë s'kisha dhirë, ishë me ora ujë e drita, kam paguar shumë lekë. Keni paguar ujë e drita qdo vitë? Sa të dushë. Ditë më ditë, natë më natë. E sa ku është kishit futur dokumentat për të legalizuar? Që në 2005-ën. Pritin për legalizim, në 2010-ën na doli emri në gazetë, e na thoshin që do të bëjtë zarfe, do t'i meni ke posta. Për ditë shkonja pyesja të posta, vinin lista, shikonja nuk e kishim emrin. Prit, gjithmonë pritje. Shkonja atje të stacionit trenit të legalizimet, do të uvim të shpia, mos u mundoni, mos u loti, do të uvim,
do t'ja ushjellim vetë, do t'ja bëm deri tashi në momentin e fundit që. Po, nuk deri tani nuk e kishit legalizuar. Jo, jo, jo. Po ju kishin thënë që nuk legalizohet sepse do kaloj rruga aty. Jo, jo, jo. Po ndërkohë kur ju njoftuan për të prishur ose për të larguar nga shtëpia, kush erdhi ju njoftonte? Erdhën dy zonja nga mini bashkia, nga bashkia nuk e di, erdhën dhe nga RSH-ja, çfarë është ajo, dy police me gjithë. Ato policet, ato na thonë që na thanë, u ka projekti, ta shpia ju e do prishet, u ka projekti, për gjithçka do të merren një vesh, do të sqarojnë këto zonja dhe bashkisë. Ato na thanë pasaj që po miritam ne ulëma, shpia ju e do prishet, prandaj interesoni ta, po u themi që ta shita, që për të gjeni shpi me qira, se do të ja bashkia bonus qiraje. Thash, mu se kuptoj që është kjo bonus i thash, ja u paguan bashkia, tha, 3 vjetë, për 3 vjetë. Po të shi, po mirë i tham, se prishit e ka projekti, e ka, s'kishim shëbani. Të nesme pasaj, këtë nesme më burë, dhe plaku, shko atje, dhe të shik, pjës një shikoni. Vajta më gjithë këtë Sabina në tjetë, arësheja që ishe, me dje gjithëm dhe atë. Si, po ka projekti, thash, po unë kam, edhe ja, ku më ka dalemri nga zetë, pëse s'ma kanë legalizuar, përse e mori ishe një legalizimeve, e fotokopjoj. Në po, thot që jeni në këtë shtëpi, kjo shtëpi që është me madhe sa e që kishit, apo? Shumë me madhe. Po kushtet që janë? Shumë të mira, janë shumë të mira. Kushtet është? Shumë të mira, si sa jo, kjo është normali që është shumë. Në të shpi vetëm ju të dy do jetoni, apo kemi edhe një për dhe mbesa? Jo, edhe një për dhe mbesa. Dy në mbesa edhe një njip. Me gëzim e pritëm këte. Tu si e keni, qëfar është me qëra kjo shtëpi, apo si do të si të apagur? Jo, në e kanë falë. Apo e keni të falë? Falë. Të falur, në shteti. Ju kush va ka thënë që është e falur? Se duhet të shëqërojët në dokumenta. Po, kush erdi? Erdi kryetari bashkisë? Erdi kryetari. Qfar ju tha kryetari bashkisë? Shpia tha do të është e juaja tha? Edhe egzofshi. Egzofshi. Zonja Ruseti, ne ishim në banesat e dy familjeve të cilët janë vendosur në këto shtëpi sociale të notuar për vitesh tashmë nga Bashkia e Tiranës. Po, ajo që na bëri kjo shtypje është se të dyja familjet pohuan që e kanë të falur, le themi, shtëpinë e tyre. Unë ne kuptoj entuziazmin e familjarëve, po ligjërisht si do zgjidhet kjo, se o është falur vërtet shtëpia, apo do ketë një akt juridik që u jep këtyre familjeve hipotekat për kancë? Ky është një propozim i Bashkisë Tiranë, i cili do i shkojë Këshillit Bashkiak për të legjitimuar vendimarrjen që Bashkia e Tiranë ka vendosur për të ardhur në ndihmë familjeve që preken nga unaza e madhe. Sikur ju jeni në dieni, do ketë një vendim të Këshillit të Ministrave për miratimin e 3 viteve të bonusit të qiras për gjithë ata që kanë pasur shtëpi në proces legalizimi dhe nuk e kanë përfituar nga ky proces, do duhet të përfitojnë 3 vite të bonus qiraj. Ndërkohë që kemi disa familje të cilat për shkak të kushteve të tyre sociale ekonomike apo të moshës së caktuar, e kanë pasur pak më të vështirë për të gjetur një shtëpi në tregun e lirë, prandaj Bashkia e Tiranës ka vendosur që më mirë se sa tek banesa sociale ku sigurisht kanë afër një qendër sociale, ka një staf administrativ i cili mund t'i vinë në ndihmë, është zgjidhja e tyre më e mirë në afatgjat për t'u akomoduar tek këto banesa. Me gjitha të kur flasim për qirat 3 vjeçare, se ka një spekulim edhe për mënyrën se si do paguhet ose tarifën që do paguhet, sa është kjo tarife? Keni një qartë apo në varësi të kërkesave të shpërngulurve? Tarifa do jetë në bazë ligjore, sigurisht, dhe do bëhet nga antikomtari i banesave dhe është një formulë në raport me numrin e antarëve të familjes dhe metrat katror që i takon kësaj familje me çmimin e tregut që është në atë zonë apo në zonën ku familja do vendosi ta zgjidhë shtëpinë për të cilën do duhet të jetojë në 3 vitet e para. Mm-hmm. Kjo nuk do të thotë që secila nga këto familje, nëse është e interesuar të aplikojë për një program tjetër të strehimit social në Bashkinë Tiranë, siç janë banesa sociale ose kredia e butë, është e lirë të vitet të aplikojë. Por tashmë si një familje jo që përfiton nga ky projekt, por si një familje e cila ka statusin e të pastrehut. Zero, se të ne ishin dëshmitar të dy familjeve që janë shpëngullur, po ka familje të tjera që bashkia mendon ti sjellë në këtë kompleks pallatesh?
Gjatë gjithë kësaj periudhe ne kemi bërë një vlerësim social-ekonomik të familjeve, kjo jo vetëm për të vlerësuar se si janë kushtet e tyre aktuale dhe çfarë ndihme do donin të kishin ata nga Bashkia e Tiranës, po edhe për t'i ofruar atyre gjithë lehtësira të mundshme për t'u transferuar te banesat sociale ose për të plotësuar dokumentacionin që i nevojitet ARSH-s për plotësimin e VKM-s apo bashkisë për t'i ardhur në ndihmë këtyre familje. Bëhet fjalë gjithnjë për familje që kanë një banesë apo për çdo familje që dëshiron të largohet andaj, por që mund të ketë një pronë tjetër diku. Besoj jeni njohur me atë që ngriti dhe kryeministri që disa prej banorëve në atë zonë kanë disa prona. Për kë kategori po punon bashkia në funksion të strehimit në këto komplekse? Ne jemi duke referuar atyre familjeve të cilat janë më në nevoj nga të tjerat. Pra nëse të dyja familjet që ju keni vizituar sot, janë familjet të cilat nuk kanë asnjë pronësi, as në Tiran, as të vëndin e tyre të originës. Dhe sigurisht nga niveli i tyre ekonomik, janë ato që janë më në nevoj dhe ne jemi duke ardhur në ndim pikërisht këtyre familje. Ju thatë janë 8 kërkesa, janë paraqitur vetë këto familje, apo ka qenë, le themi, orientimi i bashkisë për t'i paraqitur si ofertë pikërisht banesat ku ne jemi sot? Këto 8 familje kanë shprehur vetë dëshirën që duan të bëhen pjesë e një nga programeve tona të strehimit social. Gjithsesi, duke qenë se situata në teren ka qenë pak e tensionuar, ne i kemi orientuar të gjithë qytetarët që mund të drejtohen njësive administrative. Zonja Ruseti, ju keni një numër të saktë sa familje janë, i referojmë gjithnjë atyre që nuk kanë pronë tjetër përveç asaj prone që tash më ndodhet në tek Nazare. Sa familje janë që rrezikohen të largohen për shkak të këtij projekti? Nga vlerësimi ynë para prak, ne kemi 140 familje të cilat preken nga projekti Unazës së Re, tek zona nga rreth rrotullimi i Shqiponjës deri tek Pallati me Shigjeta. Nga këto 140 familje, vlerësimi i parë është që 40 prej tyre kanë dokumentat e pronësisë dhe do kalojnë si përfituese nga ligji i shpronësimit dhe 100 të tjera do jenë që do përfitojnë nga bonusi i 3 vjetë i qirave dhe më pas do trajtojnë me një tjetër program strehimi. Shpronësimi i zonja Ruseti do të bëhet nga bashkia apo edhe nga qeveria? Si do të funksionojë? Ju thatë janë 40 familje që kanë pronë të legalizuar dhe që duhet të shpronësohen. Shpronësimi do bëhet nëpërmjet buxhetit të shtetit, sepse shkon me VKM nga buxheti i shtetit, por në këtë rast edhe me vlerën e tregut do të jetë ky shpronësim. Do duhet të pyesni institucionet e tjera dhe jo Bashkinë e Tiranës, por nga komunikimet zyrtare që ne kemi, po edhe nga grupi punët i përbashkët që jemi, të dyja vendimet do jenë vendime të Këshillit të Ministrave, pra edhe shpronësimi edhe vendimi për marrjen e bonusit të qiras për 3 vjet. Ju është folur që kjo periudha 3 vjeçare që rast mund edhe të zgjatet. Ka një projekt konkret bashkisë apo jemi gjithnjë në vazhdim të opsioneve? Unë do doja t'ju kujtoja të gjithve që edhe fakti që ne vendimi i Këshillit të Ministrave është për 3 vjet, është një vendim përjashtues. Gjitha vendimet e bonusit të qiras apo të programeve të strehimit social janë të rinovueshme çdo vit sepse kushtet social-ekonomike të familjes mund të ndryshojnë. Dhe kjo është arsye pse një herë në vit bëhet rivlerësimi. Në këtë rast, qeveria ka shkuar me vendimin përjashtues që a priori këto familje të përfitojnë 3 vjet, e cila është logjikuar si periudha më e mirë e mundshme që familjet të kenë mundësi të gjenë një alternativë tjetër, të kenë mundësi të gjenerojnë të ardhurat të tjera për një strehim më afatgjatë. Dhe besoj që 3 vjet është periudha e mjaftueshme që i ngelet edhe familjes, por edhe bashkisë dhe qeverisë për të gjetur një alternativë tjetër. Ju folët për 140 familje. Ky është numri total i familjeve që janë përfshirë në atë zonë apo ka dhe familje tjera, për cilat ende nuk ka një zgjidhje? Nëse çdo familje që preket nga ky projekt do jetë ose pjesë e VKM-s së shpronësimit ose asaj të bonusit qiras. Por të gjitha familjet që do preken nga projekti do kenë patjetër një alternativë strehimi nga qeveria dhe nga bashkia. Meqë e nisëm intervistën te ky kompleks, ta mbyllim me kompleksin, sa banesa janë të lira të disponueshme për këta banorë në nevojë aktualisht? Sa shtëpi janë të lira? Aktualisht ne kemi 15 apartamente të lira, të cilat janë mobiluar me gjitha elektroshtëpiake dhe me disa pajisje të tjera shtëpiake, të cilat janë minimaliste dhe të domosdoshme. Kjo për ta bërë sa më të lehtë transferimin e çdo familje që do vendosi nga projekti Unazës së Re të transferohet tek banesat sociale. Si e keni bërë përzgjedhjen e këtyre familjeve? Deri tani e kemi bërë përzgjedhjen në bazë të nevojave jetike që kanë familjet. Pra kemi nisur nga ata që janë më të moshuarit, ata që mund të kenë disa probleme të vogla shëndetësore apo ekonomike, pastaj me ato familje që kanë fëmijë të vegjël dhe më pas do duhet të akomodojmë familjet që janë pak më mirë se sa të tjera.